squadra del Partito Democratico është zhgënjyse edhe për mua. Unë nuk besoj që kjo ishte maksimumi që mund bënde Partia Demokratike, pavërsisht situatës absolutisht të vështirë ku ndodhet për shkak të një leadershipi pa karakter, pa vizion, pa forcë, sepse nuk besoj që rrethi i perimetri i influencës Partisë Demokratike të jetë aq i ngushtë dhe që Partia Demokratike mos ketë mundësi të ofrojë më shumë se sa kaq. Pra nëse lista e Partisë Socialiste është fuqia e vetëndryshimit, lista e Partisë Demokratike është afirmimi i fosilizimit. Ndërsa për listën e LSI-s, nuk duhet unë basko, ajo është lista e Spaku dhe OFL-s. Nuk kishte si të kishte ndryshe, edhe më vjen keq për shumë të rinjë dhe të reja që natyrisht nuk i përkasin këtë kategorizimi, po janë thjesht një entourage si mezet rreth karkalecave të Tiganit, të Monikës.